sind im Tarif zugestellt. Jeder Matrize hat A, Baras, Dü, X plus Y, Katro, minus Kater, minus 3, Stat, minus X plus Y. Die Matrize B mit Element 2, X, Katro, minus Y, minus Kater, minus 3, Stat, X plus Y. Për saktoni X-in dhe Y-in që matricat A dhe B të jenë të barabarta. Tani, dihet që matricat, dy matrica A dhe B janë të barabarta, nëse elementet për katër të tyre të jenë të barabarta. Me fjalë tjera, nëse kemi dy matrica, për shembull matricën M, me elementet A1, A2, A3. Dhe rishti i dytë A21, A22, A23. Dhe një matricë tjetër, matrica N, me këta elemente, B11, B12, B13. Elemente riesce a parlare, dè B21, B22, B23. Tu è che matrice M è sempre la parte della matrice M, ma se A10 baras me B10, A12 baras me B12, A13 baras me B13 dhe A21 baras me B21, dhe këtu me këte, A22 me B22, edhe A23 baras me B23. Nëse plotësojmë këto barazime, atëherë thuhet që matrica M dhe matrica N janë të barabartë. Ne tani kemi matricën A dhe matricën B. Atëherë ne duhet të na plotësojmë këto barazime. Do me thënë që matrica A të jetë barabartë me matricën B, duhet kemi këto barazime. 200 baras me 200. 6 barazimi në shtet. Tjetër, x plus y katrori, pra kë, në fjarë tjera kë a një 200, me këtë b një 200. Do me thënë x plus y katrori, tjeti barabartë me x katron minus y. X katron minus y, tjetër minus 4, tjetër me minus 4, që kjo duke tja është e vërtet, pra është barazimi vërtet dhe kë, edhe këto elementat e rjeshtin të dytë, do më thënë minus 3 me minus 3, edhe kë barazime është i vërtet, shtata kë elementi këtu që është A22 me këtë tjetër, shtata tjetër B22, edhe këto duke që janë të barabarta. Edhe së fundi duhet kemi edhe minus x plus y, tjetër barabart me x plus y. Të shi disa nga këto barazime, ashtu si thamë, janë të vërteta. Në mbetet të kontrolojmë këto dy, pra x plus y në katror, tjetër barabart me x katror minus y, edhe tjetër minus x plus y, tjetër barabart me x plus y. Në
Nga ekuacion, pra formuar kështu një sistem, dy ekuacionesh me dy të panjohura. Nga ekuacioni dytë mund të eliminojmë ypsilonin. Në kufizat e njëta, në dy anët e ekuacionit mund t'i kemi. Edhe mbetet, ky x i kalon këte dhe del minus 2x baras me 0. Që këtu, x i baras me 0. Tani, x i baras me 0, e zësojmë të ke ekuacioni i parë, dhe kemi në ekuacion e parë, no kemi 0, plus y katro, baras me 0, 0 në 4, që është x, minus y. Ose y 4 baras me minus y. E kalojmë y në këte nga krau tjetër, dhe do kemi y 4 plus y baras me 0. Faktorizojmë y dhe kemi y që shumëzojmë y plus 1. Baras me 0. Kemi prodhimin e dy faktorve. Nëse prodhimi e 0, atër e ose njëri ose tjetëri do tjetë më rëmbat me 0. Atër e që këtu nëzjerim që y baras me 0, ose y plus 1 është baras me 0. Kjo e ka zgjidhjen y baras me 0, ndërsa kjo që këtu rjedhë y baras me minus 1. Atëre, zgjidhje të sistemit do t'jelë këto. X i 0, y i 0. Njëra zgjidhje. Dhe zgjidhja tjetër do t'jetë x i baras me 0, y i baras me minus 1. Pra, nëse plotësojnë këto kushte, ose këto, atëre, dy matricat janë të barabarta. Pra këtë në kërkon të ushtrimin, përsa këto në x dhe y, që matrica A tjetë e barabartë me matricën A. Pra edhe njëra, nëse x i 0 dhe y i 0, dy matricat janë të barabartë, A-ja baras me B. Por edhe nëse x i baras me 0 dhe y i baras me minus 1, përsëri të dy matricat janë të barabartë. Kaq pra në lidhje me këtë ushtrim.